Zonja Doda, më vendosni dhe Bojkinin për një moment në lidhje. A është e drejtë të organizohet një protestë tillë ndërkohë që vjen një ministër i jashtëm, një vizitë krejtësisht normale në çdo vend të botës? Besoj unë që nuk është as hera parë dhe as hera e fundit, shoqata Çamëria dhe PDU-ja kanë organizuar. Por në një rast presidenti Greqisë është larguar në Saran kur ju organizoi një protestë. Jo, absolutisht, në të gjitha rastet kanë qenë dhe kemi qenë përballë ministrisë jashtme. Kjo nuk do thotë që një pjesë e popullsisë shqiptare e cila është e prekur nga një historik marrëdhënies problematike mos të protestojë për këtë. Dhe ju duket normale që kryetari një partie të marrë shishën e ujit dhe të godasë ministrin e jashtëm një vendi tjetër? Më duket krejtësisht normale mbasi ka marrë dhe mbasi ka ushtruar dhunë të gjitha forcat policore, ti nuk e parë se çfarë kanë bërë ato përpara, duke shtyrë dhe duke keq trajtuar gratë, mitur, fëmijë. Policia nuk ka të drejtë të lejojë të qëllonin ministrin grek. Është krejtësisht normale, besoj, që të ndaloj dhe të siguroj një vizitë normale. Nuk qëlloj njëri ministrin grek dhe a ishte gjest krejt simbolik, sepse nuk ishte as nuk preku as eskortën në shishja që hodhi kryetari PDU-s, ndaj besoj unë që ishte minimumit që mund të bënte njëri në ato kushte. Ajo që unë vura re, ne kemi pasur mbi 10 protesta të tilla sa herë që kanë ardhur funksionarë. Po. Sepse jo për shkak sepse duhet bëjnë vizita, sepse është krejtësisht normale që duhet bëjnë vizita autoritetet të fqinjve, po dhe ato që nuk janë fqinj, por për kërkesën për të futur në agjendë çështjet që shqetësojnë shtetin shqiptar dhe jo vetëm për avancimin e kërkesave të shtetit grek dhe anashkalimin apo heqjen e plotë të kërkesave që ka shteti shqiptar.